thonë se ka bërë mëkat nga mbyllja e emisionit Shiko kush luan. Luana Vjollca përgjigjet kështu. Po bëhet pa kohë që nuk e shohim në ekran, por Luana Vjollca pas suksesit të emisionit Shiko kush luan. Për të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Ka shumë mjaft aktive në rrjetet sociale, ku na ngacmon hera herës me postimet e saj. Pasi konfirmoi vendimin e largimit nga Top Channel dhe lajmëroi epokën e re ku prioriteti i saj do të jenë fansat dhe publiku, Luana ka marrë mesazhe pafund mbi këtë temë. Së fundmi, teksa po bashkëbisedonte me ndjekësit e saj, ajo sërish ka marrë shumë mesazhe për emisionin dhe se fansat mezi po presin ta shohin sërish në ekran. Madje një prej tyre i thotë se e quan mëkat mbylljen e emisionit Shiko kush luan. Më duket se ke hyrë në mëkat nga mbyllja e emisionit Shiko kush luan, shkruan fansja, ndërsa Luana i kthehet kështu. Kur lexoj dhe dëgjoj kaq shumë kërkesa, realisht gjendem në ca momente të vogla pendese, por më besoni, të jesh për 15 vite non-stop pandales në ekran, me ritëm, orare dhe përkushtimin tim ndaj punës, nuk gjen kohë të merresh me asgjë tjetër. E di që do të më mirë kuptoni, përfundoi Luana, dhe ne mizi presim atë të ta shohim në projektin e saj të radhës.